Kur është fjala për buxhetin, ai që është kryetar ekzekutivi duhet të jetë këtu jo me vezë e me speca po ta gjuajn, por dhe me ato tjerat që i meriton 10 herë më shumë. Prandaj thirret vi këtu urgjent se bëhet fjalë për buxhetin e shtetit. Nuk mund të përfaqësoj as kushate. Të vi këtu, zotri, urgjent të vi. Të vi këtu se ka kjo shkelje ram e ligjit, e kushtetutës, e rregullave. Rat part mos ngatërrojmë se është buxheti i shtetit, sot është dekreti i presidentit për buxhetin. Buxheti është. A është? Dekreti për buxhetin është tjetër gjë dhe buxheti i shtetit është gjë tjetër. Fal këtu, a jeni ju kryetar apo Sandri Abazi kryetar? Parlamenti. Ti flet aty si çakall. Zoti Basha do të merrni fjalën zoti Basha apo? Media është thirrur, është në sallën e parlamentit, transmetohet live. Urdhëroni për procedurë.